Do të filloj takimi i liderve të bashkimit Europian me ata të Ballkanit përëndimore, në cilin Kosova përfaqësohet nga presidenti e vendit Vjosa Osmani. Ajo ka paralajmëruar se në këtë takim do të diskutojnë nevojat e përshpejtimit të procesit të integrimit në dritën e sfidave të vazhdueshme të sigurisë në rajon dhe më gjerë, duke filluar nga mbështetja për statusin e vendit kandidat për Republikën e Kosovës. Në kuadër të samitit, Osmani po ashtu pritet të informoj krerët e shteteve të bashkimit e Europian lidhur me situatën e sigurisë në vend pas sulmit të agresionit të Serbisë më 24 shtator në Banjsk. Kryesues të komisioneve të punëve